Gjergj Luca ka sjell një tjetër rësi në Fish City. Themelon kino studio Shqipëria dje. Jam bjen ndërtuar në emër të dashurisë për artin dhe dedikuar totalisht atij. Ndërtimi i saj filloi një vit më parë për të shndruar në një kinema të standardit të lartë, jo vetëm të dy sallave ku do të shfaqen filmat, por një arkitekturë mahnitse ju hap dyert drejt dy sallave moderne ku kanë zënë vend legjendat e kinematografisë shqiptare dhe asaj botërore. Çdo ditë në këtë ekran do të shfaqet një film shqiptar falas, jo vetëm për ata nostalgjik të rritur me filmin shqiptar, por mbi të gjitha për të edukuar brezin e ri me artin e vërtet. Unë personalisht sot jam dy herë emocionuar, e para sepse këtë vepër që kemi marrë përsi për ta ndërtojmë si qytet gjykin e madh dhe më mbrapa do kalojmë te teatri, është një ditë e veçantë që po e promovojmë me këtë premier të Leka Bungos. Dhe dyta, Leka Bungo është një artist që i përket periudhës dhe momentit kur prindit e mi kanë qenë skenë, dhe unë personalisht me Lekën ndaj shumë kujtime familjare dhe shpirtërore, dhe aq më tepër jam dyer emocionuar sepse këtu pranë jush dhe midis jush janë ato pak relike të artit shqiptar që ne akoma i gëzojmë që i kemi midis nesh. Prurimi i kinemas Shqipëria dje u bë me filmin Njerka të regjizorit Leka Bungo. Bungo u shpreh se ishte një rastësi, por që u prit mjaft mirë nga ana e tij. Sipas zotit Bungo, filmi është një dramë e kohëve të sotme. Është rast unikal, do të thoshë. Është rast unikal, sepse është era e parë që një pas gjykimit tim është një eveniment për qytetin e Elbasanit, por që i kalon edhe muret e qytetit të Elbasanit, sepse është një thirrje edhe për të tjerët, për biznesmenët e tjerë kudo që janë në përgjithë Shqipërinë. Kjo është një iniciativë mrekullueshme, është në radhë parë është shumë shqiptare, pra dytë shumë artistike. Me thënë të drejtën, unë nuk e mendoja që do krijohej kjo atmosferë sonte, nuk e mendoja që do vinin kaq njerëz sonte. Kjo për mua është e bukur. Edhe unë jam elbasanlli vet, kështu që jam me këmbë të mbarë. I rritur në një familje artistësh, Gjergj Luca nuk mund të jetonte pa artin, duke i dhënë në këtë mënyrë Shqipërisë një derë tjetër drejt artit të vërtet. Ndërsa për Leka Bungon, Gjergji thotë se është një artist i përket periudhës kur prindit e tij kanë qenë në skenë. Dhe unë personalisht me Lekën ndaj shumë kujtime familjare dhe shpirtërore, thaj. Për Zotin e gjoh, kur jam krah këtij, duke sikur jam në krah ndrej Lucës edhe sikur kam ndrej Lucën gjallë. E trujt Zotin që ka ardhur sot. Artistët e pranishëm në këtë eveniment dan vlerësimet e tyre për këtë kinema të re në Elbasan dhe për filmin që solli Leka Bungo. Përfitoj nga rasti të komplimentoj Gjergj Lucën, djalin e mikut tim, aktorit tim të dashur Ndrek Luca, për këto mrekullira që pa bën këtu. Dhe për këtë dashuri që ka për artin, si në respekt të babait dhe të gjithë gjeneratës tonë. Unë me Ndrekën kam xhiruar para 56 vjetësh filmin Detyre Posaçme dhe pastaj kemi xhiruar dhe filma të tjera. Dhe ndofta ai ka injektuar dashurinë për artin që po bën gjithë këto gjëra. Kështu që ishte një kënaqësi të marrësh pjesë në premierë në një filmi të ri të televizionit publik shqiptar për herë të parë këtu në Elbasan, në këtë qendër që shumë shpejt do të jetë një qendër e vërtet kulturore. Për sa i përket filmit, është një film që trajton temat aktuale. Janë temat cilat ne i kemi çdo ditë rreth nesh. Vjen i trajtuar në mënyrë artistike, sigurisht ka dhe elemente brenda, elemente simbolike, elemente të trajtimit dramaturgjik, por rëndësi ka që mesazhi është shumë i qartë. E që një skenar shumë interesant, kemi punuar me shumë dashuri edhe pse me vështirësi të buxhetit apo gjërat të tjera cilat në kote sotme nuk janë shumë të thjeshta, por më erdhi mirë që në fund kishte dalë një produkt interesant tare, kurse përsa i përket kinemas, është një ambient shumë interesant, ambient modern, me të gjitha kushtet. Jemi ndjerë shumë komod, jemi shumë të knaqur që zoti Gjergj Luca e ka bërë këtë investim, sepse me thënë të drejtën, në kohët e sotme biznesmenët bëjnë investime, por kur vjen puna tek arti janë çik, pra Gjergji sigurisht është djali i zotit Ndrek Luca, artistit madh dhe ka mbaruar dhe vetë për regjizur, kështu që e ka atë ndjeshmërinë dhe e di ç'do të thotë sakrifica për të bërë art. Fillimisht të dua t'ju uroj për kineman e re, kjo të regon për pasionin, seriositetin, shpirt madhësin që ka Luca me, dhe lidhin e ti me artin.
pra dhe ne që merve me artin, kjo është tashmë shtëpia jonë. Përurimi me një film të Lega Bungës është mjaft interesante, një dramë simpatike, e thjesht, por në linja shumë të fresta dhe aq më tepër dramaticiteti me tre personazhe. Kjo tregonte një mjeshtri në të shkruar dhe mjeshtri në si regjizor, por natyrisht peshën e mbanin edhe aktorët. Kjo studioja Shqipëria Dje do të jetë një vend për artin, artistët dhe aktivitetet artistike, por sigurisht që nuk mund të jetë çudia e fundit e Lucës. Deri në rësitë e radhës na duhet vetëm të presim, por nuk do të përfundoj këtu. Projekti i Gjergj Lucës parashikon një tjetër kinema dhe një tjetër teatr, dhe kështu, shtëpia e artit duket se do t'i rikthehet Elbasanit.